Publicisti shqiptar që jeton dhe vepron në Shtetet e Bashkuara, Uk Lushi, duke u thirrur nga burimet e shërbimeve të inteligjencës, ka thënë se Serbia dhe Rusia janë duke përgatitur një plan për të sulmuar veriun. Sipas disa burimeve nga disa shërbime inteligjente, Serbia dhe Vladimir Putin janë duke përgatitur një plan për një inkursion në veri të Kosovës, shprehet Lushi në një postim të tij në Twitter. NATO, KFOR-i, Forca e Sigurisë së Kosovës dhe qytetarët e Kosovës duhet të jenë të gatshëm, ka shkruar ish-luftëtari UÇK-s i batalionit Atlantikus. Sulm të mundshëm në veri kanë paraimruar dhe kretë e shtetit Kosovës.